Aksioni i KMT-s u përqendrua sot në bregdetin e Hamallajt, ku shëmbën 8 lokale dhe restorante të ndërtuara përgjatë vijës bregdetare. Të lajmëruar me shkresë zyrtare vetëm 2 ditë më parë, pronarët e këtyre bizneseve kishin nisur që në mëngjes çmontimin e tyre. Për e që remvishën, ky ishte investimi një jete, sepse ishin të punësuar familjarisht në këtë biznes. Një katastrofë që shteti e bën me popullin e vet, e cilësoi ai aksionin e IKMT-s, sepse tani nuk është i sigurt se si do ta siguroi jetesën, megjithëse i paguante taksat rregullisht. Sot po ndodh një katastrofë, katastrofë që vetëm shteti me popullin e vet nuk mund ta bëjë këtë punë. Ne asimizatues, ne ka dhënë shteti, ne ka dhënë parcela, ne kanë dhënë lehen dhe po këtë punë kanë bërë vit mas viti. Dhe para 3-4 vjetësh ne kanë prish, si më ne prish sot mas dijesh ne kanë dhënë lehen, i kemi ndërtuar. Gjithë ndërtimin e investimit që na kujtë punu me monë dhe djerës, punojmë si familje komplet, kemi punë sot dhe këtë janë kohën e sezonit, ta shti, gjithë investimit që shkojnë këtë përshkojt damë se po i vetë kazma dhe leve. Tuk më të ketë mbi 50 milion lek të vjetën, vjetë që janë shtë ba investim. Vetëm 6 dore që kanë ba para një vitë që janë 20 milion lek që janë ba se u dushin për investime. Nuk investuat me investu sot me në prish nesër. Gjithë shka me mund dhe me djerës, shumë e vështirë për një kohë të vishë të vetë të ndërtojsh, të rregullosh, edhe të vishë puna mi vu kazmen. Këta vetë për ndërtojnë, Vila Gërbashila, po i dërtojnë pa mas edhe beton gjithani, këto si mas ligji, si mas reglit me dru, konstrukturi, të qmëntushme, taksa pagu gjatë gjithë kohës, dhe këto kim baj familje tonë dhe këto pavin në venshkelmi edhe para ne kitë pa mund me përtjetu këto. Të dorëzuar para vendimit të IKMT-s, të tjerë pronari jashtë kamrës, kërkonin lënien e një afati më të gjatë kohë për të bërë të mundur çmontimin e plot dhe largimin e të gjitha materialeve. Ndërkohë, burime zyrtare konfirmuan për Durrës Lajm se të gjitha lokale që do të shëmben gjatë aksionit të sotëm nuk janë të pajisur me leje. Në aksionin që vijoi qetë dhe para agime nga pronarët e lokaleve, ishin të pranishëm inspektor të IMT-s Durrës, si dhe efektiv të shumë të policisë bashkiake dhe të shtetit.